Të vitërim ka zën halli me gruan. Nuk më lëtë shikoj televizor. Muzik haroje. Nuk ka muzik, ba dhe komunikimin e kemi këshu me përshpëritje. Se thot ajo, ja themun. Ma dhe kur bie zilja e derës, duhet të ecim në majat e gishtave, të shikojmë njën nga syri magjik kush është pa ta hapim. Ose me pak fjalë, do më thënë, në shtëpin ton duhet të duket sikur nuk ka njeri. Duhet të duket sikur nuk ka njeri, e di pse? Që në fillim viti, që në datën një, të gjithë qeshin dhe të ndoj, nesin në vaki. Mbylli perdet fare, shpia vetëm si. Kemi frik mos thye në këmbën, dhe na vjen njeri. E dim që nga vjet, kur hyri petriti, vetëm shere shamata, na i ku gjithë viti. Po para dy vitesh, kur na hyri gjoqi, grob nga puna e grob nga lekë, na ushtua borgji. Do thoni ju tani qa lidhje kanë gjitha këto, po hea mo, qa lidhje kanë. Po hajde meru me atë që kam në shtëpi. Njërë, sa ma sodin majtë undës një moment dhe i thash, dëgjoj, unë do të hap derën, ore të hy kusht të doj, të bëjt, qa të bëjt, unë do të hap derën. Sa shkova mosta, mosta se po mbi të fikët. Se e dalova nga hapa, të në më duke se është moza, tha. Është tersa, e është tersë, më mre, po mos ja hap derën, po ikë mojtë i dhëshu që i ke këto tersë, ka këmre në barë, ka këmre në tersë. Ore, mos e hap, ta se është tersë, se ty së mbushet mëndja dhe. Nga puna të hoqën, s'ke bërë prokopim, që kur berti ti rafë të pika, na hyrin datën një. Oh, i dhëshë, ti e me fiksime, si e në teresi. Ka puna i ka se smëritë në robën, s'ma ka fajnjeri. Ndërko vazhdojnë dhe ajo, po të hynë të quniritës, se është dhe fëmi. Do t'a kishin rritë dy fish rogën, a i është mbarësi. Ore ma caroj, ma kanë zirë me boj, fatin e kemi të shkruar, të hy kush të doj. Fatin e kemi të shkruar, të hy kush të doj. Po që është kjo punë tashi me Supersesionin 2022-shin? Ore, nuk e kam haruar t'i bëj një pyetje. Po mirë, të tjerët që nga në të gjithë tersë kur vinë të këne. Po ne, a jemi tersë kur shkojmë të këtë tjerët? Kështu që, po shkoj njërë tani t'i zëmë derën do njërit, dhe ta shikojmë do na i hapin apo jo. Natë në mirë dhe gëzuar festat!